Zotja Gim, për 2 muajsh ka dalë në treg dhe libri juaj më i fundit, Ditarët e Mjegullës. Si u prit nga lexuesit tërësak? Po, ky është libri imi 5 me poezi në radhën e librave të botuar vitet e fundit prej meje. Është një libër i cili përmbledh në vetvete 70 poezi të reja, të gjitha me tematikë sociale dhe lirika dashurie. Është një libër i cili kërkesat e mia profesionale them se i kënaq. Gjithashtu sjell diçka të re edhe në këndvështrimet e reja të poezisë sonë. Libri Ditarët e Mjegullës erdhi si një nevoja imja për të ballafaquar poetikisht dhe artistikisht me realitetin konkret, me botën e brendshme që ka një poet, si dhe një lloj shprehje e ndjesive të mia të kësaj moshe. Libri Ditarët e Mjegullës, i cili njofi disa promovime radhë në Kosovë, në Durrës dhe në Maqedoni, është një libër i cili pak a shumë është në vazhdimësinë e krijimtarisë poetike. Unë jam një poet lirik i cili ngacmohet vazhdimisht nga zërat e realitetit, i cili tenton vazhdimisht të hedhë diçka nga bota ime personale, por edhe të krijoj një lloj tipizimi të jetës shqiptare në kohë. Ju jeni një poet i poezive. Kur keni filluar të shkruani për herë të parë? Dhe çfarë është poezia për ju? Poezia për mua është shoqja ime më e ngushtë. Është mjeti me cilin unë identifikoj vetveten në shumicën e herëve. Është zhanri në cilin unë kur nuk e ndjej vetën të huaj, është, si thuash, mjeti në cilin çdo poet evidenton portretin e tij psikologjik, por edhe portretin moral të kohës të cilit i përket. Poezia është elitare, nuk është një zhanër aq i thjeshtë sa duket në pamje të parë, pasi merë përsi për të trajtoj ato gjërat cilat një zhanër tjetër nuk është i aftë të trajtoj. Poezia zbulon botën e brëndshme, atë botë cilën shumë pak arrin të evidentojnë dhe të artikulojnë. Me poezia marë që në fillimet e mija të para të njohjes me letërsinë, që në klasën e 6, si rrjedhoi e leximeve të mija të shumta, edhe të kujdesit që shkolla tregonte atëherë për t'i afruar nxënësit me këtë mbretëresh të letërsisë, domethënë u bën një nevojë domosdoshme e imja. Pastaj mosha, përvoja, lëvizjet e jetës sollën edhe një lloj pjekurie, qoftë tek unë, qoftë edhe tek poezia ime. Nga fillimet e saj naive, nga ato pasqyrimet e përcipta të jetës, më pas poezia filloi që të bëj një trup me mua, do më thënë mori përsi për rolin e zëdhënësit tim shpirtëror. Ka shumë poet të cilët që kur janë njohur me poezinë kanë të vështirë kalimin në zhanret e tjera, sepse janë të lidhur ngushtësisht me zërat e saj të brendshëm. Poezia është magji, takimi e cila të bën për vete që në takimin e parë. Mjafton të flasësh me të sinqerisht, të jesh vetvetja, edhe të mos marrësh poza, sepse pozat gjithmonë e vrasin poezinë. Pra poezia është e vërteta, poezia është ai portreti më i bukur, cilin gjithkush nga ne do donte ta rikërjonte, ta portretizonte. Kështu që njoja dhe shoqëria ime, dashuria ime me poezinë ka qenë e gjatë dhe do vazhdoj gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë jetës ime. Fillimisht unë në poezi u mundova të evidentohesha në organet e shtypit
letrar të asaj kohë, por me qenë se në ato vite kishte vetëm një gazetë dhe një revistë e censuruar, dhe botimi ishte një gjë pothuajse e pamundur, jam detyruar të bëj dhe konçencione, domethënë me veten time, edhe me poezinë time. Pra, fillova doja s'doja, filloja të trajtoja tematikat për cilat unë nuk isha në i farë në djeshmërie dhe në i lojtë dashurie, por duke ju bindur censurën sa saj kohë, unë dola nga vetja, pra fillova t'i këndoja, të kryoja poezi me temën e klasës punëtore, në bazë të direktivave në cilat ishte orientuar e gjithë letërsia jonë shqiptare. Më vonë, do më thënë, ardhja lirisë e demokracisë krijoi për çdo poet, si thuash, rrugën e vetë, shtratin e vetë krijus. Unë ju përkushtova poezisë lirike, e cila në të pesë librat e mi përbën strukturën kryesore të krijimtarisë, por natyrisht pa lënë harres edhe problemet sociale, evidentimin e dukurive në cilën sot një intelektual, si thua shë, përplaset herë mbas herë, vështirësit e jetës. Me gjitha të lirika ke mund ka qenë dhe mbetet e qenësishme, është primare. Në qëfar nivelli me ndoni së është poezia sot? Ka shumë mendime për nivellet poetike të sotme. Dikush thotë që poezia e para viteve 90 ishte në një nivel, në një stad më të lartë. Një tjetër thotë që poezia sot është shliruar nga vargonjët e censurës, e tematikave të tematikave që domethënë i peshin me porosi. Unë them që sot është një numër shumë i madh njerëzish që shkruajnë, që dashurojnë poezinë. Dhe kjo është vlerë, domethënë të bësh dashnori poezisë në këto kohë kaq të vështira, kur individualiteti njerëzor është vënë në pikpyetje, kur pasuria dhe streset po e brejnë njeriu ton pak nga pak. Për mua është një lloj një ure bukur që i ndihmon njerëzit për të kaluar lumin e vështirësive. Them që sot poezia është e qetëruar nga vargonjt, është bërë më sinqert, më vetvetja, pse jo edhe më luftarake, më sfiduese ndaj kohës. Kemi shumë emra të mrekullueshëm të poezisë sonë, të cilët të ditën ta kapërcenin atë handikap të socrealizmit, duke krijuar një lloj këndvështrimi të ri për jetën edhe mënyrën e trajtimit problematikave. Sot dominon poezia lirike, është një poezi e cila shkruat shumë mirë nga emra të mrekullueshëm të spikatur të poezisë sonë, si Petrit Ruka, Skënder Rusi, Ilirian Zhupa, duke mos lënë harres edhe emra të tjerë si Qazim Shemaj, një poet shumë i mirë, Lulieta Veshanaku, dhe shumë e shumë poet të tjerë me vlerë, të cilët e nderojnë letërsinë tonë, jo vetëm në vend, po edhe në rang ndërkombëtar. Agim, ju jeni rritur në një qytet vogël si Çorriku. Si ishte jeta atje? Vështirësitë? Tashi, jeta në socializëm pak a shumë, po ti referohemi një libri të Solzhenitsynit, i ngjante një kuti e shkrepse, një kuti e të madhe shkrepse brenda të cilit individi mundohi të jetonte, mundohi të frymonte, mundohi të ishte ai që ishte, me ato kufizimet drastike të cilat ja veshi koha njeriu. Qytetet e vegjel zakonisht kanë pas një jetë të kufizuar, një jetë pa variacione, punë, shtëpi, ndonjë xhiro gati-gati e imponuar e mbas ditës, sa për të ndryshuar në qik ajerin edhe për takuar ndo një mik, ndo një shok. Dhe kjo ishte, dhe më thëmë. Po, provinca për një kryus, kras të këqijave të saj, të kufizimit, të lirisë edhe televizijës,
për një krijues është edhe mirë, sepse domethën ja imponon punën individuale, domethën e mbyll brenda vetes, e mbyll brenda shtratit të krijimtarisë, edhe të leximit. Unë them që kjo poeti nuk ka nevojë, ka nevojë më shumë për qetësinë e vet. Ka nevojë të jetë më shumë me veten e vet, i shoqëruar, sesa me zhurmën, me rrëmujën. Natyrisht nuk duhet të përjashtoj këtu si thua jetën e lëvizjen e jetës, sepse edhe ajo ka vlerat e veta, por do më thënë rutina e provincës dhjet jetë pa variacione, jetë pak frustuse, aqë më shumë që në socializm qytetet e vegjel ishin si në një rrëthim të padukshëm, ku instrumentat e sigurimit të shtetit, të diktaturës, proletariatit, kanë bërë punën e tyre, kufizimi liris, kufizimi vendosja një qenësure shpirtërore, mbi çdo individ ka qenë shumë e theksuar. Për shkak në Çerrik, që jam rritur unë, kanë bërë jetën e tyre të detyruar ta bënin jetën në ato vargonjët e padukshëm të internimit, shumë emra të nderuar të letrave edhe të politikës shqiptare. Mbaj mend që në Çerrik ka jetuar një nga shkrimtarët shumë të mirë, cilin koha sot e ka lënë harres, Kindushi, i internuar ka qenë. Në Çerrik shkroi romanin e tij të famshëm shkrimtari Dimitër Gjuvani, romanin mas romani Tuneli, për cilin ai u internua në Çerrik, në Mosgaboj, shkruaj Dritat e një qyteti, një roman shumë interesant, që i kushtohesh përpjekjeve dhe jetës së njerëzve në një qytet provincial, dashurive të tyre të mohuar, ëndrave, nësirtar, përpjekjet për mbijetesë, plus që në Çerrik kanë jetuar aktor të mrekullueshëm të kinematografisë dhe teatrit shqiptar si Astrid Çerma, Raimonda Bulku. Por ajo që unë dua të evidentoj është se unë kam qenë fqinj i njerëz prej poeteve më tragjike të historisë së letërsisë shqiptare, një Ana Ahmatova shqiptare, e cila quaj Drita Çomo, një nga poeteshat e cila nuk mundi të jetoj shumë gjatë, por edhe aq sa mundi të jetonte, ajo i dha letërsisë shqiptare një libër poetik i cili them që do t'i mbijetoj kohërave, një libër të mrekullueshëm, Dritë që buron nga errësira, me redaktim të Ismail Kadares. Unë kam patur fatin ta njoh këtë poetë fatkeqe, tragjike, e cila u nda në moshën rinore nga jeta, dhe mbaj mend se sa persekutime vuante ajo së bashku me familjen e saj, kur dilnin në rrugë në ato trotuarët e grisur të qytetit tim të zymt, që ku tërbonte vetëm merë naftë dhe erë bitum. Një qytet ku çdo lëvizje, çdo shprehje, çdo mendim ishte gati-gati e monitoruar nga të tjerë njerëz që diktatura i kishte bler, i kishte dhe i përdorte për interesat e veta. Po kështu në Çerrik u përgatit një kast shumë e mire, krijuesish cilës sot po militojnë me shumë sukses, një Alek Oliva, një romancier i mrekullueshëm, i cili sot jeton në Francë, ose një tregimtar dhe romancier shumë i mirë, fitus i çmimeve të Republikës, disa herë një Nazmi Seitaj. Pra, qytetet e vegjel gjithmonë kanë ditur të nxjerrin nga palca e tyre atë më të mirën e tyre, pra individ, krijues, artist, të cilët i kanë dhënë tonin, pse jo?
jetës intelektuale dhe artistike të kombit. Agim, nga poezitë tuaja, kush është më e preferuara? A mund të na citoni njërën prej poezive? Ky libër Ditarët e Mjegullës është shkruar në një kohë relativisht të shkurtër. Ndoshta ka qenë ajo trisnia politike dhe shoqërore që ka imponuar vëllimit tim të fundit Ditarët e Mjegullës, edhe këtë titull që ka, edhe frymën e tij polemizuese. Libri është një sfidë ndaj realitetit, domethënë është një sfidë ndaj mënyrës së të menduarit të sotëm shqiptar. Është një kundërshti e hapur ndaj ta shoqëtërosë demokraci, e cila për fatin tonë të keq vetëm emrin ka tillë, është një ftesë për duel për politikën e sotme shqiptare. Ky libër është një hedhje dorashkash ndaj ta shikuajtorve lider, të cilët vazhdojnë me paturpsinë më të madhe të propagandojnë ecjen e vendit tonë përpara, ndërsa për fat keq dihet se në çdo nivel jemi, dihet shoqëria shqiptare në cilin batak është zhytur, dihet zhgënjimi i madh popullor që na karakterizon, dihet mungesat e alternativave, kështu që unë, nëse do më lejoni, po ju lexoj librin i cili hap poezinë, e cili hap edhe librin. Poezia quhet Rebelim. Ndoshta kjo poezi thot më mirë se fjalët e mia të zakonshme, ato që karakterizojnë kohën tonë. Rebelim. Tani lajmet e mbrëmjes si ndjek më pak. Ju re, ju bastard të mallkuar. Retinat e syve më kullojnë ende gjak, dhe Kafka prej dije shtëshuar. Sa herë që ju ndesh më kaplon zëmërimi, dhe vetës me zori bëj balë. Gjdo kohë ka pasur nga një jago mashtrimi, por jago të tjilë rallë, shumë rallë. Nga sot për lider do të kem vetëm shirat. Kjo ndodhë të kata që zhgënjehen, gjithë shka brënda jush më kujtone gërsirat, që vetëm prej gjakut dëfrehen. Ju desha ka që shumë dhe nuk di përse valë. Kjo pytje s'më lësë sytë të mbyllë, dhe unë që naivët me dhimbje i talë, këtë her isha vetë një i tilë. Gjdo qast nga një zokë për mi mua rëzohet, se qjeli s'ka forcë që të mbaj, ku fome atë dheut me stritolit thërmohet, këtu ligjet i bënë satanaj. Mëngjeset lindin vështrim ngrirë dhe vdesin harruar diku, ndaj sinqerisht më vjen vështirë që flasë një gjuhë me ju, tash më lajme dhe mbrëmje si ndjek më aspak, se zdua me veten të vuaj, gjithë djejt e shuar përshkoj t'i ndes flak, t'a bëj shkrum be hi skotën tuaj. Pra, kjo është një nga poezitë e cila lindë spontanisht nga përplasjet e një individi me kërkesa ndaj vetës dhe shoqërisë, me arealin e kësaj kohe, me njerëzit të cilët ende nuk po gjejnë dot vetë veten, me një shoqëri të pa ekuilibruar dhe pse jo të pa emër. Është fatkeqësi, domethënë, ndaj edhe poezia është një lloj refleksioni i këtij realiteti. Përveç këtyre poezive, domethënë, të cilat kanë si temë politikën, ka poezi të cilat pasqyrojnë edhe momente intime të jetës së një poeti, marrëdhëniet e tij me njerëzit ose me miqtë e tij. Unë për kënaqësinë e lexuesit dua të lexoj një poezi e cila tenton ta nxjerrë poetin nga jo gjëndje grinë të cilë ndodhet vazhdimisht, pra një temë lirike, puthje në shi, ne po puthemi, po bëjmë atë që bëjmë të tjerë, së në bëhet vonë për shium që bije e lëmë të bjerë, prej zoqë të lagur dridhet ajri, dhe flatra gjethesh pa dres, as kush zgudzon të iki pari, do rrim këtu gjerë në mëngjes, këtë muzë këtë madhë që të kam betur,
me buzës kam nisur të tapshi. Ne jemi sot njëri tjetërit, dhe kur të këti relievi gri, gjerthel në kockë është qudur toka. Por sa që di, oh, sa që di, unë as një pikë s'kam djerë të koka, dhe as një pikë s'kam djerë as ti. Më kodë vetë vetën, dimër i shkund, dhe valë e shiju hedhin në retë. Ne vetëm puthemi pa fund, se kemi qadër qjelin vetë. Pra, janë momente lirike të cilat për çdo krijues janë të domosdoshme, janë një lloj mikroklime të cilin autori tenton t'ia veshë vetvetes për të ndjerë më mirë. Përveç temës sociale, domosdhe temës lirike, në librin tim ka edhe impresione udhëtimi, ka pasazhe në të cilin poeti krijon marrëdhënie të ndërsjellta me bukuritë të cilat janë të afta ta zënë për dorë poetin dhe ta bëjnë të tyre. Për shembull, nga një udhëtim im në një qytet të Greqisë, vitin e parë, impresionet e mia unë mundova t'i hedh edhe te kjo poezi. Qiparizat e kishës përballë monopatit nën mjegull qëndrojnë të hutuar. E djela tashmë sa është shuar prej shtratit, dhe mesha e ndes ka filluar. Në shëtitoret plot aroma, rëmujet qifte dhe umbyll, po gjurë më puthi është gjena koma, tek stoli një paket dunhill, një peshkareq që më riu e para, pran bregut ditën ankoron, me verë të hapur si pulbardha, dhe pesh të artë prej detit jonë, tek shkelë me sheshit si pasqyrë, për kras të atuja është vështrim ftot, më njanë se koa pas ka ngrirë, që nga i lada, gjerë më sot, ndaj i krejt papritur bëhem blu, më lidhen këmbët në çdo meter, se si më njanë vetja këtu, si kur si jam unë, po dikush tjetër. Ca josh je vajzash nga balkonet, më bëjnë të prekë zemrën me dorë, këtu ku luen antigonat, vështirë mos ndihesh pak dashnor. Edhe një poezi e cila është si refleksion i protestës sime ndaj realit ku jetoj, i kushtohet mostrave cilët e kanë mbushur dhe vazhdojnë të mbushin me ankth jetën tonë. Unë jam dëshmitar dhe ne jemi dëshmitar i proceseve të padrejta gjyqësore, që bëhen ndaj shkelësve të ligjit, ndaj vrasësve të qetësisë dhe njerëzve tanë të pafajshëm. Para ca kohësh më qelloi të ballafaqohesha me një vrasës të liruar nga gjykata tona me pa të drejtë, edhe më bëri përshtypje kur ajua e ati burri, megalomania ati vrasi i cili kishte vendin mas fekurave, por që nuk e ndjente as pak fajin e vetë. Kjo poezi u shkrua vetë brënda meje. Një vrasës në tryezën gjithur, që ndronë badh meje kokë për pjetë, dhe birrat këthen me okë, ndërsa viktima jote shkret tashmë kalbet në tokë, e vrave tjetërin për një fjali zure prit një jetë. Në vëndin tim me kohë të qalë, prej krismash pistolete, unë qesh atje kur u rëzua nga plumbi ytë shpirt hekur, a i plumbat herë më vrau dhe mua, dhe unë jam një i vdekur, askush zë dënjoj për të naparë, të gjithë dridhnin të spijet, në ajer unë sho sërish të vrarë, kjo është një gjë që dihet, një nën, pa tjetër të kanë gjizur, në orët kur s'kishte dritë, vështrimi ytë si gjami krisur, gjdo e shtër ma qukit, ti nëzisht më futesh në retin, care e mjull të këbali, nga shkaku ytë lokalin dzim, edhe mban një sierë djali. Unë them këtu që, herë mas here, unë respektoj ndjenjat e mija, dhe në poezit e mija, fjallori poetik nuk asnjëherë nuk është i përzgjedhur. Kjo sepse gjithmonë poezit e mija unë tentoj të fut një pjesë të realitetit tonë të sopëzuar, të grisur. Unë i dua vargjet dhe figurat që vinë
të vërteta, të gjalla. Nuk më pëlqejnë figurat e lëmuara. Pasi edhe poezia, edhe piktura, edhe çdo art tjetër duhet të frymoj gjithmonë frymën e realit ton ku jetojmë. Lëmimi i realitetit për mua është vrasja e artit.